Në ratë të parë, unë kisha një mendim, po. Që ne qytetarët jemi shumë të pandërgjeshëm, ne jemi shumë të pandërgjeshëm krahas vetes tonë. Mm-hmm. Unë kam një biznes, po. Dhe çdo ditë njerëzit vinë hynë pa maska. Unë nuk fus asë njeri pa maska. Shumë mirë bën. Veni maskën. Shumë mirë bën. Disinfektant nuk mbajnë asë gjë. Të rinjë janë të pa kujdeshëm. Dhe këto janë vatrat e së mundeve që i qojnë në shtëpi prindërve. Po? Ne kemi një vit që s'na vin fëmijët në shtëpi. Nuk kemi fëmijë, nuk na vin fëmijët në shtëpi. I takojmë në distancë, se janë në punë në distancë me maska. Po? Ne kemi disinfektant, disinfektojmë ashensorin, hypim zbresin. Prandaj shteti s'ka çaj bën. Un kam një mik, një mjek në Itali. Edhe punon në spital. Ai tha, teze thot, kini kujdes se kjo thot është një smundje e pa besë, një smundje thot tani e mirë thot nesër të vend tokë. Dhe në spital është një kaos, jo si në Shqipëri, po më shumë, ai është në spital punon, jo që pa kujdesia, po ne njerëzit jemi, u bë një vit, mos i smorëm vesh njerëzit, duhet të edukohemi, duhet të jetojmë me këtë smundje, nuk ka faj asë një loj shteti, asë një loj qeverie që tjetë, edhe ti si kur dishen qeveri, kishe shumë alegrës, qa dungë ta njerëz, edhe në Itali, ilacet, nuk janë me imbursim gjithë ilacet, se qko shtit marsh një ilac, që do ta marsh antibiotik shtrejnë 300.000 lek, nuk ta jep shteti asë një vënd botës, unë kam qënë në Amerike ku do, qa janë këto njerëz, ilacin, besa ime e kaloj këtu, 22.000 lek pagoj, asë një lek më shumë. Mos marrin njerëzit shkojnë ke do 5-6 doktor, ke x-i, y-i, njëri e tjere të setë në vetë, tjetën, edhe njerëzit tonë a gjumë lekë. Zotëni, konsultohu me një mjek, meri një ilaç, mbaro atë kur, jo të shko me 5-6 ilaç, e të pasaj kam a gjumë 1 milion.